Mua më bën shumë përshtypje që kapemi në tila gjëra për shumull. Si rasti konkret, tre firma pretendohet që nga më falsifikuara. Ose më kanë thënë analist gazetarë, ore po pse i re bilbili ti, s'është bilbili për ty. Jo, s'ta tham ato. Jo, ju, jo. Jo, ju, jo, jo, ju, jo, dhe unë jam, kam një mendim me Babaramun që nuk ju shkoni vëzëtis, bëhoj. Forma, ke shumë gabim. Jo, unë jam bërë, po them që nuk e prisja, po nuk ju shkona i rol. Po ta ta mbaroj. Sepse duke qenë në vëshirësi, ishte vetëm e mënyrë që të bënin, të të një vëmëndje. Ja ta mbaroj. Kuptohet. Kjo më e bëra për të aprishur seancën, ta shpikoj e dhe të shemë, plot.